Ndërkohë ne rikthehemi për t'ju dhënë receta shëndetësore shumë të rëndësishme për ata të cilët kanë planifikuar një shtatzani ose po e planifikojnë një të tillë, cilat janë udhëzimet që ju duhet të ndiqni me rigorozitet për të shkuar gjithçka mbar. Kemi kënaqësinë të kemi në këtë studio mjekun ginekolog Erlin Kurti. Mirë se vjen, doktor. Faleminderit që jemi ne sot. Ndoshta duket si një informacion i përgjithshëm, por vlen të specifikohet se sa e rëndësishëm është kujdesi që duhet t'rregojmë edhe nëse kemi informacionin se jemi shtatzën, le të themi, por edhe nëse e planifikojmë një të tillë apo jo. Është një pyetje shumë interesante dhe akoma interesante është fakti që të nisesh mëngjesin me një situatë, po themi, të këndshme, siç është disa këshilla ose disa elementë të rëndësishëm për sa i përket mbarvajtjes shtatzënisë ose periudhës prekoncepcionale të barrës. Mund ta ndalim në dy etapa këtë problematikë, e cila është periudha prekoncepcionale dhe koncepcionale, që do thotë periudha e koha në cilën një çift tenton për të planifikuar shtatzënin dhe ekzaminimet e rëndësishme që është nevoja të bën gjatë kësaj periudhe dhe ekzaminimet dhe ndjekja e barrës e cila bazohet mbi disa protokolle sot të njohura botërisht dhe që zbatohen pothuajse në të gjitha klinikat dhe shërbimet tona. Në periudhën prekoncepcionale është rëndësishme që po themi çifti të bëjë një lloj po themi kontakti me mjekun me qëllim që për të krijuar një ide dhe një opinion se cilat janë disa ekzaminime të rëndësishme ose rutinë që neve në këtë etapë mund të kapim disa elementë rëndësishëm patologjik, pra që një grua mbartë në, po themi si patologji shoqëruese të jetës saj, dhe për të bërë të mundur që kur është mund, pra duhet trajtuar këto element dhe kur duhet fillu, po themi, koncepcioni nisja një shtazanie dhe cilat janë, po themi, disa elementë rëndësishëm që duhet ndiqen më pas. Një ekzaminim rutin mund të jetë, po themi, edhe komunikimi i parë me mjekun, ku nështron disa ekzaminime shumë të thjeshta, si që është, po themi, një gjako komplet, një glicemi esëll, një, po themi, një vizion i përgjithshëm mbi tematikat e ndryshme të elementëve shëndetësorë që paraqet pacientja, duke marrë parasysh që zakonisht nënat e reja, po themi, nuk janë, do më thonë, posibiliteti për të mbartur një smundshmëri, nuk është i lartë për shkak edhe të moshës së re. Sigurisht. Natyrisht që në çdo çift të nisja një shtazanie është një, po themi, një etapë e re, është një periudhë e re ku edhe gjendja emocionale dhe edhe si thua perceptimi për elementet rrethues fillon dhe ndryshon në një farë mënyre, por duhet thënë një gjë që në fillim që barra nuk është një patologji, është një normalitet, është një fiziologji dhe si e tillë duhet ndjekur dhe duhet trajtuar gjatë gjithë kohës. Momenti i parë është, po themi, për çdo grua është vonesa menstruale, e cila si thua është sugjerimi i parë për një shtazani të mundshme dhe shumica dërmuese i drejton, po themi, bërjes një testi të thjeshtë urinës në mëngjesit, që quhet testi i prognostikonit, por që në fakt ne nuk e marrim shumë konsiderat sepse kemi elemente të tjerë diagnostik, pra siç është bërja një beta ECG-je që është shumë e rëndësishme për të konfirmuar shtazanin ose jo dhe ekzaminimi ekografik. Ekografia dhe diagnoza e barrës në tremurin e parë është shumë e rëndësishme për të përcaktuar vendodhjen e embrionit, për të caktuar mirëqenien e embrionit dhe për të, si thua, për të vënë në evidencë ekzaminimet e mëtejshme protokollare që duhet ndjekur gjatë shtazanisë. Pra ky është një nga proceset dhe momentet e rëndësishme, sikurse gjithmonë citohet tremujorshi i parë apo jo. Natyrisht, natyrisht, tremuri i parë është i rëndësishëm për të vendosur një diagnozë shtazanie, për të evidentuar mirëqenien e embrionit dhe për të përcaktuar strategjinë ndjekjes së saj barre, duke u nisur, po themi, dhe nga problematika antare, nëse kemi diçka për të evidentuar këtu. E qartë, po cilat periudha, cilat muaj të shtatzanisë janë ato që duhet nevojitet më shumë kujdes më i madh dhe që në një farë mënyrë ke dhe mund të ketë komplikacione apo rrisje? Tani, zakonisht në përgjithësi mund të themi që nëse ndajmë në 3 mujor, në tremurin e parë, të 2 dhe 3, të gjithë të 3 mujorët kanë situash faktorët e riskut për të patur komplikacione gjatë shtatzanisë. Por, zakonisht, vëmendja ose përqendrimi më i madh është kryesisht në tremurin e tretë të shtazanisë, ku edhe patologjitë shoqëruese janë më të rënda, siç është, po themi, diabeti i shtazanisë, që fillon në tremurin e dytë, është hipertensioni, është prematuriteti, dhe këto janë disa elementë të rëndësishëm që ne duhet të jemi të vëmendshëm, edhe për t'i parandaluar, por edhe për t'i trajtuar në kohën e duhur, me qëllim që pacienti të fitojë domosdoshmërisht, po themi, frytin e saj të shëndetshëm dhe me mirë mirëqenie maksimale. Në tremurin e në fund tremurit të parë zakonisht bëhet një bilanc ku mund të evidentohet dhe mund të bëhet një ekografi dhe një vlerësim që quhet, po themi, rreth moshës 11-12 javë, ku bëhet edhe një bitest
i cili është i rëndësishëm për të përcaktuar ose për të bërë një depistim për sindromin Down. Në tremërin e dytë natyrisht është mundësia pra për të parë edhe si thua evolucionin e zhvillimit embrional dhe në mënyrë graduale për të marrë masat, po themi, edhe për të parandaluar patologjitë të cilat janë, pra siç e tham, sindromi Down apo patologjitë të tjera që shoqërojnë barrën. Në është rëndësishme të theksohet që në javën e 21-22 është ekografia morfologjike që në maternitetin tonë e kemi të planifikuar dhe tashmë ajo në mbretëresha Gerardin bëhet me një planifikim. Pasi ekografia morfologjike kërkon edhe specialistët më të mirë, po themi për diagnostikë, për ta kryer këtë ekzaminim me eksperiencën e duhur, por dhe kohën e nevojshme në dispozicion për të vlerësuar në mënyrë maksimale po themi morfologjinë fetale. Zbulimi i anomalive kongenitale është një pjesë e rëndësishme që neve përpiqemi gjatë gjithë barrës të evitojmë ose të diagnostikojmë me qëllim që nënës dhe çiftit japi një frut të shëndetshëm që është shumë e rëndësishme edhe për çiftin dhe për shoqërinë, sepse në këtë ekografi evidentohet gjithçka. Ekografia morfologjike është mundësia më e mirë për të marrë një informacion korrekt mbi zhvillimin, mbi morfologjinë fetale, e cila normalisht kryet në klinika dhe në shërbime, po themi terciare dhe të specializuara. Është sigurisht që ka të bëjë edhe cilësia e mjekut ekzaminist, po themi eksperienca plus dhe cilësia e aparaturave janë të gjitha komplekse. Por nuk është vetëm kjo. Është gjatë gjithë shtazanis, si thuash, ka momente dhe si thuash të rëndësishme ku duhet vlerësuar hap pas hapi diagnoza prenatale. Dhe si thua, kjo kulmon me morfologjinë fetare që është shumë e rëndësishme, ku këtu përfundon edhe formimi edhe si thua procesi i formimit gjithë organogenezës. Dhe pastaj ndiqen procedurat e tjera të ndjekjes së zanis për të evituar prematuritetin, që sot prematuriteti është një ndër problematikat esenciale në shoqëritë si kjo jona. Megjithëse realisht ka progres të madh, pasi pacientët janë mjaft po themi të vëmendshme në drejtim të ndjekjes së zanis dhe të komunikimit me mjekun e tyre ginekolog në mënyrë të vazhdueshme. Pa diskutim. Dhe kjo e bën të mundur evitimin e një lindje prematur, që sot edhe vdekshmëria neonatale në botë edhe në Shqipëri, zë vendin e parë është prematuriteti për mortalitetin dhe për smundshmërinë. Në për fat të mirë, në vitet e fundit në spitalin tonë kjo kurbë është në rënje të ndjeshme dhe ne për këtë jemi shumë krenar që në fund fundit kemi arritur bashkë me të gjithë si thua shërbimet e tjera, sepse kjo nuk është një punë që mund të bëhet vetëm. Vërtet. Sepse ne jemi shërbim terciar dhe natyrisht kjo është, domethënë duhet të funksionojë secila hall që gjërat të finalizohen në mënyrën e duhur. Pra ka një raport shumë të ngushtë në mbi të gjitha ankohen e shtatzanis mes pacientes në këtë rast edhe mjekut që ajo vet ka zgjedhur për ta ndjekur shtatzaninë. Në përgjithësi, domethënë shumica e grave, shumica e pacientëve kanë një mjek ginekolog, po themi udhëheqës për ndjekjen e shtatzanis. I cili mund të jetë një mjek i shërbimit terciar ose mjeku i shërbimit parësor, në përgjithësi ku është detyrim dhe ligjor që pacientët paraqitet. Është mirë që pacientët ketë një informacion, është e rëndësishme që pacientët ketë një komunikim të vazhdueshëm me qëllim që të evitohen të gjitha problematikat e mundshme gjatë shtatzanisë. Ky bashkëpunim natyrisht që është individual dhe si thua i ndryshëm për pacientën ndryshëm, varet nga zgjedhja e secilit. Por është e rëndësishëm sigurisht sepse ka një ndikim të jashtëzakonshëm dhe psikologjik siguria që të ofrohet momentin që jeni në kontakt me një mjek apo jo që të përgjigjet për të gjitha. Pa diskutim, është një ndarje e përgjegjësive dhe është një informacion sepse gjithmonë ka të papritura që nga lëvizjet fetale kur pacientët mund të thonë që bebi me lëvizje sot më shumë, nesër më pak. Apo gjitha këto elemente janë të rëndësishëm dhe duhet ndarë ndoshta me një person i cili mund të japë informacion korrekt me qëllim që pacientët mos jetojnë në psikozën një të paditur ose të panjohur për ditën e nesërme, por që të jetë në vazhdimsi, sepse gruaja është aktive, është në punë dhe natyrisht është dhe ka dhe produkt shoqëror. Si do t'i kategorizonit pacientët, doktor, në kontaktet vazhdueshme që ju keni me to? Për shembull, ka paciente që vërtet janë shumë të, le të themi, të friksuar ndoshta dhe hiperprotektive, pra kërkojnë gjithnjë më shumë informacion. Egzagjerojnë me kërkesat. Thonë, o bo, këtu, o bo, aty, jo duhet lëviz, jo s'duhet lëviz. Dhe ka dhe një kategori tjetër, kam përshtypjen që leta quajmë e marrin disi më let, më me sportivitet, shtatzanin. Kjo, natyrisht, varet nga ana psikologjike e individit dhe si thua perceptimi që ka për një situatë edhe për barrën. Natyrisht, ka dhe, po themi, ka raste dhe ka pacientët cilat kanë konceptuar një barrë, e cila është konceptuar me vështirësi për shkak të një infertiliteti ose një patologjie të caktuar,
Natyrisht mund të ketë humër shtazani më përpara për shkaqe të ndryshme dhe sigurisht këto paciente janë më fragile në drejtim të këtyre të panjohura që mund të vinë më pas. Por nëse ne ja bëjmë të ditur që rrisjet e shtazanisë kësaj barre që po ndjekim, nëse ne i bëjmë të ditur se cilat janë po themi të papritur të kësaj shtazanie që mund të vinë dhe si thua të garantojnë përmirëqenien fetare, të garantojnë përmirëqenien e nënës, atëherë detyrimisht këtu si thua gjetet një pikë ekuilibri dhe natyrisht mbarvajtja e barrës është shumë herë më e mirë. Ashtu siç ka dhe pacientët cilat normalisht interesohen pak për mbarvajtjen e shtazanisë, sepse ka dhe neglizhenca të tilla sigurisht që neve nuk na bëjnë mirë në punën tonë të përditshme, se natyrisht kur një paciente është e ndjekur korrektësisht nga mjekët, po themi të shërbimit parësor apo terciar, detyrimisht dhe mjeku që finalizon lindjen është shumë herë më i sigurt për mirëqenien fetale dhe për vazhdimsinë e një lindje edhe një raporti normal, po themi. Megjithatë, është e rëndësishme të mos edhe egzagjerohet ndoshta me kontrollet ekografike që bëhen, sepse edhe le të themi kontrolli i vazhdueshëm dhe më i shpejt se ç'duhet mund të ndikojë negativisht, duhet thënë apo jo? Shiko, të gjitha gjërat sot kanë, po themi, ka një kosto, si mund të themi, kosto kohore, kosto lëvizje, kosto, po themi, mbi ngarkesë institucionale për shkak sepse nuk mund të përballohet një fluks i jashtëzakonshëm. Mm-hmm. Por natyrisht ka protokolle për ndjekjen e shtazanisë. Janë përcaktuar, po themi, 3 deri në 5 ekografi normalisht për të ndjekjen e shtazanisë. Ka egzagjerime dhe ka raste që për çdo lëvizje duan të shkojnë të bëjnë një eko për të kontrolluar. Ka raste kur, po themi, është e nevojshme ekografia për shkaqe të ndryshme, nëse jemi përpara një patologjie fetale që ne jemi detyruar ta ndjekim në mënyrë ekografike, po themi, në mënyrë permanente për të parë ndryshimet e mundshme që mund ndodhin ne për të ndërprerë shtazanin ose për të ardhur ndihmë që barra ose fetusi mos të vuajë në jetën intrauterine, ashtu siç është e panevojshme drejtimi drejt ekografisë në mënyrë po themi individuale pa marrë kontakt me mjekun, sepse duhet ndërtohet një protokoll për shtazanin. Mm-hmm. Nuk është e nevojshme që pacienti thjesht të bëjë një ekografi dhe të largohet. Ideja është që ndërtimi i një protokolli për barrën është shumë e rëndësishme, që nga tremurën e parë deri në finalizimin e lindjes. Mund të marrësh një listë të cilën mund ta çekosh në mënyrë të vazhdueshme se cilët janë ekzaminimet që duhen bërë gjatë shtazanisë, pra që as mos të lëm po themi ekzaminimet pa i kryer në mënyrë korrekte dhe as mos të egzagjerojmë në drejtimin tjetër. Pra, duke shtuar numrin ekografive, po themi numrin individuale. E qartë, edhe një pyetje të fundit, doktor, cili është roli i bashkëshortëve në këtë rast? Çfarë duhet bëjnë ata dhe si ka ndryshuar, si ka evoluar me kalimin e viteve? Pyetje shumë interesante. Unë vëre në përgjithësi që këtu ka një rritje të interesimit të bashkëshortëve dhe në fund fundit neve duhet bëjmë përpjekje akoma më shumë që t'i ofrojmë si thua mundësinë që bashkëshortët të jenë bashkë edhe gjatë këtij momenti shumë të rëndësishëm, siç është, po themi, ndjekja e shtazanisë, kjo nuk diskutohet, për të parë evolucionin e fetusit, për ta ndjekur në dinamik, për të parë gjitha ndryshimet që ndodhin tek nëna shtazan, tek gruaja shtazan, por edhe për ta finalizuar lindjen, do të ishte shumë e rëndësishme që ne të kishim mundësi që të dy partnerët të ishin dhe të asistonin në lindje të fëmijës tyre. Do të ishte shumë e rëndësishme dhe ne përpiqemi ta realizojmë gjë të tillë, ndoshta jo 100%, por është e rëndësishme që kjo të ndodhë. Ka ndryshime, ka një interesim të madh, mm-hmm. Por sigurisht edhe shoqëria evolon dhe krasti evolimi dhe njerëzit, po themi, janë më të informuar dhe dëshira ekziston që çifti të jetë bashkë edhe në momentin e finalizimit të lindjes. Por kjo është një kulturë e re e cila ka filluar të përfshihet në realitetin shqiptar dhe sa mirë ata cilët e kuptojnë edhe arrin ta provojnë fund fundit si çift këtë lloj emocioni. Ne realizojmë, domthonë kemi patur dhe kemi akoma mundësi që të realizojmë dhe trajnime të çiftit për mbarvajtjen e pra për mbarvajtjen e edhe të rritjes bebit. Por sigurisht edhe në asistencën e partnerit në lindje, me qëllim që të jetë disi përgatitur që mos të traumatizohet në situatë të caktuara. Po të jetë suport në këtë rast dhe mos jetë pacient. Sigurisht. Bashorti, është e rëndësishme. Shumë faleminderit doktor për këto këshilla që dha. Faleminderit shumë edhe punë të mbar. Faleminderit edhe ju.